Shikues të nderuar, ju përshëndesim të gjithëve kudo që ndodhni, pa kursyer askënd. Është shumë interesant se tash një vit, në të njëjtën kohë, në të njëjtën datë, te Asllani ka ndodhur një gjest shumë interesant. Pin hajna çdo vit dhe po e maltretojnë shumë. Dhe për këtë arsye, për shkak të hajnisë, Asllani është detyruar që ta braktisë fshatin dhe të zhdjerget ku tjetër pos në qytet. Por është shumë interesant se edhe në qytet ju kanë fluk hajnat, po s'pe lojnë aty rahat. Edhe ne do shkojmë se do të vazhdojmë dhe çfarë do të bëhet me Asllanit, na shpjegon ma detalisht çka po bëhet me hajna, si po sillen me hajna. Shumë interesanta me këtë kronikë. Shkojmë te Asllani. Loje mirë, loje mirë, qashtu. Mirëdita Asllan. Ua mirëdita, ha. Po mirëdita. Mirë se erdhëm Asllan. Mirë se gjetëm. A jeni mirë? Si jeni Asllan? Mirë jena, po mirë jena, mirë jena. Jo, a jeni mirë, qysh jeni, çka keni punë familjen? A po thrasin, a çka po bëni, a çka po bëni, a vjen mirë. Jo, jeni mirë? Ua vallahi mirë. Apo keni dora, jo. A? Po shka me, ja vëllai me i dore leksht. Ja vëllai me i do. Po shka me thon bre, ai çe shtëpia katastrofë sot. Hala mëngjes nuk kena hangër. Mirë shtëpia, mirë po. Hala mëngjes nuk kena hangër. Mirë është, nuk ka. Ja ky është veç hala ashtu në keshi, po na na pare neve. Po mirë, a vedin kur t'ja lënë na dy tre herë sa për bëkë se sa po mirë është, mirë, mirë e kena. Hajde. Kerrin, kerrin e kena marrë ndihmë, na kanë pru kerrin. Po bile na lëtën thënë a vedin një lop, a një kerr, di po lop për na ul s'po bajke se nuk po qit këto më shumë edhe po harxhojke shumë e morëm qit kerr ndihmë. Po çka ta pika Nisa? A Nisa? Aslan na jena ardhë me punë Aslan. Po. Kemi ndëgju që kohë me parë po të hin hajnat marë të mëtën. Është e vërtet, është e vërtet. Që të. Është e vërtet. E vërtet. Hajnat po të kallzojnë, au kanë lëshue që një vit tek njëra i riqa. Da onra, po. Hajnat edhe interesant more burrë, hajnat kanë hikë të në herë ku ka pas. Po, me vjedh. Pse more burrë me hitë natë, nuk ka dhe çka me marr. A po din shumë interesant, edhe situata shumë e keqe. Jo, na kish pas bë. Për zot e jem çudit edhe vetë çka Bëj edhe sleka çka pik, bëj edhe sleka shpejt. Qashtu, bëj edhe sleka. Ti me të këtë vele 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 se nuk jam unë këtë me fol. Qashtu, bëj mirë deri në gjoks, bëj mirë deri në gjoks, si në ushtri, qashtu. Qashtu prek e hunën çiment. Një, dy, urdhë. A mund të na shpjegoni pak më detalisht Aslan? Për situatën e juaj. Ose apja dy rroth kerit, çu apja dy rroth kerit. Çu apja dy rroth kerit, qashtu. Nështë Aslan je plak e s'mundesh mu përmbajt. A ulëm Aslan, ndoshta më mirë. Ulni, ulni, Aslan. Po, hajde. Edhe ndoshta na shpjegon më detalisht Aslan se çfarë ka ndodhur me hajnat. Se po më kujtosh se edhe vjet na kon po një me shumë problem. Qashtu është vjet. Na sot qysh na kon të kqyr televizor bile prom. A mos sill më. O lë mirë është. O lë mirë është. A sjellët? Mirë, prom qysh na kon të nejt. Po. Unë mrena. Të kqyr televizor bile një film, ja vëdhën qikën ati në film. Edhe nxënën policia atë qikën, e veçin që e ka më mjët emrin, a ja dike veç emrin e babit, a pëdin? Edhe tash në qatë lagje ishin 5 qas emra si babi kësaj qikës. A pëdin? O ta hi, o ta bona gjakry ta bona qak. Mos më shtime ti pre flakt me nish. Aslan, A more vesh? E. S'po vetëm për film Aslan, po vetëm për. Po mirë, mirë, veç për të kallzoj qysh kem, ka dalë një herë. Qysh jemi kon të kqyr filmin, qashtu? Met ajo çika me flajtën polici dhe t'ja gjojnë babën, mm -hmm. nata veç u nalë rryma. U nalë rryma. Aslan, gajrat. Ka peskit gjesi që të ta. Ajde. Aslan, gajrat se burri nuk kanë, Aslan. Ja me kanë jetë. Aslan, nuk kanë burri. Edhe, shile be gëjë, shile gëjë, qashtu? Le të qani qetë. Edhe nejse, unë ol rryma, shau bo për këqyri për ditare që aj këshia ka rrym, jem que, nejse, veç jem que, për improvize, jem dalë koridor që e kish pa që... A ku zë mjashti ujtë mrena, bre? Jo, për qysh në ujtë mrena me hinë matëra, e bëdalti. Ole që aty, ole që aty. Ole, hajde ole që aty, ole që aty. Tjetër, Aslan? Po, jem dalë e kum lëshu rrymën në sahat, ish panalë rryma në skëllëpt, jena hinë mrena, Po hajna dark. Na kanë qitë pasul, tu e mo lugën kështu, tu ja bo bile hala pe bo po i thash sona fryj. I ka fryj e kjet tri kokra sjellshin aty, tu e ngre veç kur ka hi një gisht ma ka hek njo, kur pe çoj kryet nalt. Po. Qa me pa dyt me qera pak si grave, terr nuk u do ke sen, bile qera pa të ishin kon të matha se i vike era. E që më ka dhëmë shile kryen. Aslan për kajat, Aslan. Ja, me në kë kë të më thanë, që unë kom, thash për ulë, një, a bedin një vjen ma kallaj më ulë, se më që në kom, se më ishin kom, tha, një unë i qko nervaz, fër, tha, veç, që unë kom, veç kur ka, jeti, ja, veç kur ka bo dritar, vrrr, kështu na që unë kom, Olo, tha, në ulën qatë fotele, mullë fotele, pi thojnë grus, tha, na ki diçka me lidh Aslani, kja tha, jë, Tjetri ma i qetë, tjetri ma i qetë, ja qitë të shkrepëzën me driti veti, si një për filma tha, din të rëngjihe, din shka bohet këtë. Ani? Kjo është kish ide, ka një aj një jo. Ka një, dy, që ka thonë, mo, më zbëni kërë se më romen, të shku xhamperin që ka pas gensi 5 vjet, vunicë. Vunicë. E ja, po, ja, e që më lidhën me vunicë mue. A. Aslan, atë që është një ndryshme, Aslan, për gajret, banu i fol. Ja, me pra kam i natin gjyre zis. Qetësohet, qetësohet, qetësohet vetë tash, a me fol E që shumë ka si ma mirë të lokerin të jem dalë, e ti shtri teshat në bërë, vang, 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 janë ardhë dhe thmi të lu që ne, ti një keni qenë. Për shka shka e kje situatë tjetër për kurën që në ndolla, e bëdalti. Jo, pa njëherë. Na ta, Qyshëm jem kon lidhën aty bile ma nxinën një dhe fërte kaminati me shti dorën që të. Fërte kaminati, po, që të ma shtinë dorën më lidhën për karrike. Veç jenë shku e hajnë atë kësaj, diçka i tha në veshën të majtin, ke në kninën të majtin, ja bëj ke kështu, i tha dilën djathin, ka dalë djathin, i tha diçka vesh. Më kanë këshyrë mua një herë, Gencin edhe Vjollcën, thash, mua e bëm çka dush këty në mos i prek. Ka shku e këtë të shpërjeti, u, u, u rrëzu që nga atim, si s'po, ta, ta që përpojnë të venda të reja. E që shu do këshin hajnat, Pas Aslan, kanë dalë bre? pijamet, a? A mujtë me njoft hajnat? Po jetër, e, e thash garant, kush ke këtë shprehje, thash, i, i thanë me morë moshë, mu mi shpu vesht, a din, thash, nuk du mu po kuller. Po jo, e kishin pa thonë, po dojna me hangër bukë, se kishin i që kina pasul, a din e ditën, hangërën bukë qëkën, thanë qaj s'po dojna. Ai një nis hangër, se kish pas hangër një byrek, ka ishte ardhur. Po që ka pik? A je më të bë, a je budallti? A je lopti? Bë mu, bë mu. Mu? Sa shumë i përgjon. A je më i budallti? A ki me shtu? Që lego, shumë, që legojen. Edhe në ata hangërën bukë pinën çaj, thanë qëre, çaj s'pas kam pije, thanë Aslan. Njoni bile që shtëm këqyrke me gisht. A Thanë janë njoftë Aslan, e gishtin jo? gishti tregus, Ah. gishti tregus, po, thanë Aslan, ndodh edhe një herë, ndodh edhe një herë, me shku në polici, a diçka, na ta nuk i pom. Veç dritarja, qelë kishë pak sy për dritare. Po të dritat e vogla bre. Mër mjegëll. Po, a shkojnë në shtëpi? Po, Aslan, him vetëm të më ta bëj edhe një pyetje. Urdhë. A keni lajmëruar policinë, a keni biseduar me policinë, a Po a jenë ata në ditë për hetus? ditë na thërrasin edhe na vesin, a i keni gjetë hajnë. A në çaj kishin punë ata? Mirë i kishin punë, po ata nuk janë të livrit kurgjë, çiknin na janën me kërë ditë për ditë a marrë ngjarja, Se se jep numrin të thirrin ata. Ata? Po. Po s'kam pare, zakonisht policia e kanë edhe rrogat e këqija, unë zakonisht e thras, e kena bo veç macing ratën e i thras. A mirë. dën hinan Hina mrena. mrena, Aslan, Hinan Se një mrena. me rasti shumë i rralla. Ha, Me ardhën. E, kjo është Aslan, pija do- jame që shpeshe. Shkollë pas kanë pshtu Po, ndoket. që të, që të jem konë të pi çaj nalt, kur e kum një rrëpllime, bam, që të, që tash kënina i do të më mojë se ka pas këlidira këne dhe këto e kanë marrë, po, unë po tut na po ma mori natën na, na i shkelca, po din, e thejna hunën e kryet e krejt, hajde nalt, hajde. Kjere këto burri, në konë ma shumë i kanë vjedh krejt, i kanë vjedh të rëshitet. I kanë shit për hekër. Po, që- a di çfarë ambi kon këtu i mire, o kon, kon dritare, ka pase, i ken kon të speca, kështë të kuq, a din e kepe, huda, krejt i kanë marrë. A di që çdo natë vinë edhe vjedhin. Nuk kanë lënë sa bile bile edhe neve për na shtin minimu kanë herë për mi qit jashtë. Pasha zoti. Jo ma po. detalisht Aslan çfarë kanë vjedh këtu? Qyre këtu kon shtrati gencit jenë kon tre kështu. Vjollca gencë dhe kequra bike mas nalti këtu, që tu kon plazma. E Tom liku ku Aslan. Tom në fioka, aty shtu kon plazma, shkrin e kon të fioka, edhe fio, fio, fiok të porin kon të breke, dhe qësim fiok dy të qerapa, digitrone sa në ruje, bre se nuk janë ku prishti kryet. Shtu kon i fal lule mirë, deri që ty, që ty, u dhe s'keni fal diçka qenë. Defi ro. Defi vjollcës. Kush e Kush qunë? policia? Qa më the? Qa më the? Ama, ama mu. Ai pas kanë zë hajnat. Ai pas kanë zë hajnat. Një një ha ha ha, ha. Luna, luna, hajnat të kim shojna. Juhu. A do? Shefi i policisë? Qysh? Si klin zonë hajna që më ka vjell mua? Po të kuj? Qëtë shef kis? Gabim? Hajnat kur kena mirëzu. A? Ko, ko më myt gruja? A? Aslan. A?